Sot, të dashur shqiptarë, në orën 2:30. Drejtori i Përgjithshëm i Policisë, i riu që është zgjedhur, zoti Hita, paraqitet në orën 2:30 para SPAK-ut, duke biseduar me krye të SPAK-ut, zotin Braho. Shqiptarët ndofta duhet ta dinë se kush është zoti Braho, sepse ka pothuaj 3 muaj dhe s'ka bërë asgjë. Në sy të publikut, ai ka punuar, por në sy të publikut thonë s'ka bërë asgjë. Zoti Braho, mbasi mbaroi shkollën, ka qenë për herë të parë prokuror në Berat për disa kohë. Nga Berati ka kaluar në Vlorë dhe nga Vlora në Tiranë. Në dhjetor të 2019-ën, në dhjetor, po e përsërit, të 2019-ën, ka hyrë në SPAK. Pothuaj në SPAK, të dashur bashkatdhetarë shqiptarë, ka 65 muaj që punon në SPAK, që paguhet në SPAK, që paguhet nga taksat e Amerikës, që paguhet gati 10.000 dollarë. Unë sot, kryetarit të SPAK-ut, zotit Braho, i them, ke 65 muaj gjithsej, ke 3 muaj që je kryetar. Në publik të dhënat që m'i japin, po unë e di fare mirë punën e SPAK-ut, SPAK-u punon 12-13 orë në ditë, kurse shqiptarët janë edhe nuk besojnë me ke SPAK-u. Për arsye sepse zoti Braho ke 3 muaj, i thonë 3 muaj, që ke në SPAK. E fillove ditët e para me zëvendëskryeministren, me zonjën Balluku. Pra, sot ke ftuar në zyrën tënde drejtore policisë. Shqiptarët presën pa durim arrestimet që janë thënë dhe që duken në publik që s'kanë lënë gjë pa vjedhur, pa vrarë në tokën e Shqipërisë. Dy partitë, shqiptarët e mi ju e dini mirë, të dyja partitë u kanë vjedhur me një farë kushtetute e erdhur nga Serbia, e pregatitur, i dhënë në dorë të ish presidentit Alia, mbasi partitë në fillim e pan programin, e shtuan e disa pika me ish kryetari gjoja e Partisë Republikane, Sabri Gotva, me shok. E futi edhe 7501-shit. Ai neni i tmerrshëm, që i quajnë pronarët e Shqipërisë ish pronarët. Ata janë pronarë e do t'jenë, jo vetëm ata, po edhe në stërnipat e ardhshëm. Do të marrën pasurinë e tyre. Po unë do flas një minutë përsëri për SPAK-un. Shqiptarët e mi ju kam thënë që në fillim, SPAK-u është në kontroll nga Amerika dhe Byroja Kombëtare. Vërtet ju jeni mërzitur, vërtet ju s'po mbesoni, sepse Dumani bëri disa arrestime, Ilir Metën, kryetare bashkisë të Tiranës, disa ministra, pa ata janë mizat e kalit, shqipfolësit, kurse ju, zoti Braho, si prokuror me eksperimencë, keni qenë me qytetet më të rëndësishme, sidomos në Tiranë, Vlorë dhe Berat. Zoti Braho, koha iku. Nuk ka me me muaj, po ka me orë edhe as me ditë. Përfundo arrestimet që e ke në tavolinë e tij të firmosura, fletarrestimet. Nuk është një zoti Brown, shqiptarët e mi duhet ta dini, nuk është një e dy, po janë qindra, pothuaj dhe mijëra. Për 35 vjet që i kanë bërë shqiptarëve, i kanë përzënë, u kanë dhënë pension qëllimisht nga 80 dollar në muaj, Dalën disa në Tiranë në intervista dhe thonë ne marrim nga 400-500 dollar në muaj. Shqiptarët e mirë, ju e dini kush janë ata. Ata janë ata që kanë punuar në Ministrinë e Brendshme dhe bolshevikët komunistë që u kanë vrarë baballarët, edhe eshtrat nuk i dini ku i kanë, ata marrin nga 500-600 dollar, ata që rrinë me Republika nëpër tavolinat e Tiranisë, duke lojtur domino e duke uruar Edi Ramën. Kurse shqiptarët e mi 97% të Shqipërisë marrin 70 deri më 100 dollar. Po pse marrin 70 deri më 100 dollar? Sepse Shqipëria ka qenë kooperativa dhe ferma. Kolkoz, emri sërb dhe rus. Gjithë Shqipëria ka qenë në ferma e kolkoz kooperativ. Kanë marrë jo me para në muajt, në ditët, po merrnin pika. Dhe më në fund, punonin shqiptarët më keq se kafshët. Punonin duke mbajtur fëmijët në kurriz, e duke prashitur, e duke prerë dru, e duke pjellë vresht e ullinj. Shqiptarët kanë hequr të zitë e ullirit për 46 vjet. Të mos e zemë aq se 1000 herë kemi thënë, po duhet flasëm për 35 vjet. Le pension që nuk u kanë dhënë, i, i kanë bërë shqiptarë si skllevër, e skllevërit kishin mëngjes, kishin drekë, kishin dhe darkë, kurse shqiptarët e mi të shumtit flenë dhe pa bukë. Të shumtit janë pa ilaçe, sepse shqiptarët nga puna e rëndë që punuan në regjimin komunist, pa ngrënë, vetëm me talona. Kurse në regjimin 35 vjet, nuk kanë, nuk i lenë të mbjellën zarzavate, perime, o grurë e misër, siç e kemi ne zakon. Nuk i lenë për arsye se i sjellën nga jashtë. I ngrenë çmimet si të do qefi, që të jenë të paktën edhe të sakta, po janë ushqimet që nuk i hanë edhe kafsha dhe derrat si e themi ne shqiptarët. Shqiptarët vuajnë për ilaçe. Ilaçet e shqiptarëve janë të skaduara prej 2 vjet, pavarësisht se i venë një tiketë sikur janë të freskëta. E di qeveria e Berishës dhe Edi Ramës, por bëjnë para, janë farmacitë e tyre. Janë doktorët e tyre që shërbejnë doktorët. Dhe doktori të dërgon në farmaci, aty ku duhet pastrojnë farmacinë nga ilaçet e skaduara. Është mbushur spitali plot e përplot. Pa batanije, pa ilaçe. Të vesh ta shikosh vizitorin, që në dera që të hysh në roja, po mos i dhe 10.000 lek, ai s'të fut. Po s'është kaq. Do hysh më derë brenda, do gjesh pastruesen, do t'japsh edhe asaj para. Kalon do vesh afër dhomës ku e ke të sëmurin, pa batanije, tamam si kafshë, i shtrirë në tokë, të rrallë janë nëpër krevatët, edhe atje do t'japsh para. Kur ta shohësh infermierin që të vi të bëjë një gjilpërë, e mban gjilpërën në dorë, nuk e fut në trupin e të sëmurit, gjersa ti t'i japësh para. Edhe atje edhe para. Vjen doktori, është shumë i sëmurë, duhet operim. O mos 50%, janë aperuar njerëzit që nuk dushen. Duhet aperim, por aman, thot doktori. Duhet shkon nga xhepat. Duhet t'i japsh atij 1000 dollar. Ah, shqiptarët e mi, çu ka zënë. Ama vërtet, edhe nga sytë nuk po shini më. Nuk po shini se ju i kini mësuar të përgëdhelur. Që në roja dhe deri në pastrusja, në infermierja e në doktori. Pra shqiptarët e mi, erdhi fundi. Erdhi fundi kryetari i Spakut. Unë po e them hapur para publikut tim shqiptar, jo vetëm të Tiranisë, po po dëgjojnë, ne kemi me miliona njerëz që shikojnë për Shqipërinë e kufirin natyror. Po shikojnë edhe Mali Zi, shqiptarët tonë të Malit Zi, e shqiptarët e Maqedonisë, e shqiptarët e Kosovës dhe arvanitas shqiptarët që janë në Greqi. Nuk e kam fjalën për emigracionin, sepse për 35 vjet të dashur shqiptarë, janë 3 milion e 500 mijë që kanë ikur nga Shqipëria nga sytë këmbët. Nga e keqja, sepse nuk i kanë duruar dot këta njerëz, ato që thashë më përpara. Sepse i shinin prindrit që merrnin 80 dollarë në muaj. E shinin shokun e tij, opo vetë, merrte 600 dollarë si polic. E hyzmeqari merrte akoma më tepër. Shqiptarët e mi, 3 milionë e gjysë janë jashtë atdheut. Po ne kemi gjatë ekzakt të dashur bashkatdhetarë shqiptarë jashtë atdheut që kanë ikur për këto 35 vjet kosovarë, shqiptarët e mi, maqedonas, Mali Zi. Janë 6 milionë e 300 mijë që janë jashtë atdheut, që presin natë ditë të rikëthehen në tokën e tyre. Kur them në tokën e tyre, në tokën e kufinjve natyrorë. Shqiptarët e mi, ne e kemi krijuar qeverinë teknike. Ndofta për disa që s'u vjen mirë, Kur them e kemi krijuar qeverinë teknike, nuk u vjen mirë. Unë sot që po flas në televizorin TV Shpresa, po flas si misioner i hershëm e i sotshëm, si kryetari i Shpresës të Kombit, si kryeministër i qeverisë teknike. Po u flas shqiptarëve të mi. Unë di se ça bëj. Vërtet, jemi në zyrë, po ne nuk flemë as 3 orë. Kemi filluar organizimin, kemi filluar t'i zgjojmë të rinjtë, studentët, profesorët. E filluam që nga Dardani, prejardhjen e, e Shqipërisë që kemi, domethënë që nga Shkupi, fillovi Shkupi. Filluan profesorët, jam takuar, po thuaj, dy herë, privat dhe në zyrën time. E organizuam, e filluam nga Shkupi. Pse e filluam nga Shkupi? Sepse aty kemi armikun tonë, Sërbin. E filluam afër kokës tonë. Sepse pavarësisht se ne e kemi pasurinë, toka e Shqiponja është deri në Beograd. E filluam me Shkupin, dual studentët, më shumë kishte flamur, domethënë çdo shqiptar nga dy flamur, në brez, në mbrapa kurrizit, përpara, u bë e paparë. Sa u trondit, jo Maqedonia, po e po se janë shqiptarë, po u trondit Beogradi. Për arsye e filluam aty. Shumë shpejt, do shkoj në Horë dhe në Strugë. Prej aty, do lajmërojmë studentat e Kosovës, studentat e Prishtinës, të universitetit ata po më dëgjojnë. Profesorë, ju që jeni me studentët, erdhi koha të dilni me flamurin shqiptar, sepse Kosova, politika e Kosovës që është e shtrembër, që nuk është puro shqiptar, Politika mban një flamur me ngjyrë greke dhe me ngjyrë serbe. Flamuri i Kosovës, i patriotëve, i stërgjyshve tanë në Kosovë, kanë luftuar që në kohën e Skënderbeut me shpatë kundra Serbisë, kundra mbretit të serbëve. Kanë luftuar me shekuj, janë vrarë dhe emrat e tyre nuk dihen asnjë vend. Eshtrat e tyre nuk dihet ku janë. Mbasi luftës dytë botërore, Kosovën e mori serbi, përsëri, u shkëput. Kosovarët, trima të ballit kombëtar, të gjithë Kosovës, ishte vetëm balli kombëtar dhe bolshevikët serbë, titistë. Luftuan. Kur ata e zaptuan Kosovën, jo e çliruan, po e zaptuan Kosovën, i mbushën trenat për t'i shpjerë në Beograd. Nuk panë gjë tjetër vetëm kapelat. Kapelat e shqiptarëve. Kapelat me shqiponjën dykrenare. Po kush e bëri këtë? E bëri tirania. Bashkëpunim me racën e Miladin Popoviqit dhe Dushan Mugoshës. Po kush ishin këta? Një qushe Ramiz Alia dhe një e quajtur femër Nexhmije Hoxha dhe një palaço, po është janë të tre të vdekur. Sabri Godo. Sabri Godo me gradë toger. Po të pyes sot të dashur shqiptarë, në Mirditë, në Tropojë, në Kukës, në Shkodër, në Malësinë e Madhe. Tradhtinë që ka bërë, që janë vrarë me qindra patriotë. Filluan që më 45. Nuk lanë më patriotë. Ata ishin patriotët që luftuan dhe disa që u kthyen gjoja me nacionalizmin. E dinin që ishte për nacionalizm, por më 45-ën u deklaruan bolshevikë. Edhe ata i vranë nëpër shtëpirat, nëpër stuhirat e tyre, nëpër kishat e nëpër xhamitë. Filluan të vrisin njerëz të pabesë, dual, disa nga fetarët. I vranë shqiptarët më të mirë. I vranë ata që e mbanin në gji kushtetutën, domethënë ligjin e Malësisë. Atë ligj që e mbanin, që ndodhet sot e në Amerikë, Kanuni. Atë ligj kemi ne edhe sot, do të bëjmë, e kemi përkthyer nga anglisht në shqip. I vranë patriotët e Shqipërisë. Po jo kosovarë. Mbas 99-ës, Amerika filloi të bombardonte urat. Në Beograd u krijua UÇK. Ju të UÇK-së më dëgjoni me vëmendje se kam qenë vetë në atë histori. Presidenti i Amerikës, unë kam qenë me mision për çështjen e Evropës dhe jam prapë. Presidenti i Amerikës Clintoni, duke lexuar letrën para popullit amerikan, që kemi luftë me Serbinë. Kishte pothuaj 8 orë bombardimi. Mbas 8 orë e lexovi letrën. UÇK-ja u krijua dhe kryesori që ishte Thaçi, djali i ri, buzët me qumësh. Ishte organizator. Hynë familjet më të mira të Kosovës. Filluan të luftonin dhe të mbronin vendet e tyre, që quhet UÇK. Pavarësisht se nuk është koha sot të themi se kush nuk e firmosi e kush e firmosi. Por historia do të shkruhet, e shkrujtur, dhe do të dali me qindra dhe me mijëra volume, që kanë bërë për kombin tonë të Shqipërisë. E them Shqipëri, sepse Kosova është krahinë e Shqipërisë. Pra arritën e ndanë, e bën një shtet i dhanë një flamur. Dakord, mund të jemi. Për atë periudhë kur u formua. Por ligji është me të gjithë botën. Nëse një popull do flamur e vet, do historinë e gjyshit e stërgjyshit, ka të drejtë në atë moment ta kthejë. Por disa shqipfolës, o më mirë të themi mizakali, arritën dhe e mbajtën atë flamur dhe sot në parlamentin e Kosovës është ai flamur. Në zyrat e presidentes o të asaj që ka vajtur sot, presidente ka ca ditë, është flamuri me ngjyrë sërb dhe me ngjyrë greke. Pra, studentët e mi, ju jeni shpresa e kombit. Pra, shumë shpejt do t'u lajmërojmë të dilni siç doli në Shkup. Fati i Shqipërisë është në duarën tuaj, është në dorën e studentëve. Pra, do bëni gati profesorët e universitetit në Prishtinë, në të gjithë vendet, kudo që janë edhe gjimnazet, të mblidhen me flamur në dorë, me flamur, me këtë flamur, jo me atë flamur që e mban Kurti. Ky është flamur, ore Kurti. Pra, erdhi koha. Do kthehem dreqe në Shqipëri. Të dashur studentë të Shqipërisë, të Tiranisë, të Shkodrës, të Durrësit, të Elbasanit, të Lushnjës, të Fierit, të Vlorës, të Gjirokastrës, të Korçës, të Pogradecit, të Elbasanit, të gjithë Shqipërinë. Erdhi koha e juaj. Shqipëria do jetë në dorën tuaj, në dorën e intelektualëve, në dorën e studentëve, në dorën e shpresës të ardhshme të kombit. Në dorën tuaj është. Ne u japëm çelësin, çelësin e zyrës, çelësin që do të jini në qeveri, çelësin që do të jini ambasadorë në gjithë botën, që kur të flisni ju, të tregoni historinë e gjyshërve, të tregoni historinë e eshtrave të gjyshërve tuaj, që nuk dihet ku janë. T'i thoni që ne kemi në Tiranë, pranë Skënderbeut që na ka ngelur. Të shkruajnë me germa floriri tekstualisht, siç e kemi bërë më 2001-shin këtë program, këtë hartë, edhe kemi bërë aty në muri Skënderbeut do bëhet, do shkruajnë me erma, me emra dhe me bojë floriri. Studentë, erdhi koha. Do kthehem deri në Mal të Zi, në Podgoricë. Shqiptarët e mi, studentët të Podgoricë, ne jemi duke vizituar me profesorë, ne jemi duke vizituar me intelektualët, pavarësisht se çfarë kanë qenë. Kanë qenë edhe kryeministër në Mal të Zi. Unë u bëj ftesë. Erdhi koha e juaj. Erdhi koha e realitetit. Janë tokat e Shqipërisë. Janë të lyer me gjak. Nuk është kot ky flamur i kuq, është me gjakosur. Nuk është kot shqiponja e zezë, është nxirë nga të vrarët, nga sërbët që na kanë vrarë, nga grekët, nga francezët, nga anglezët, nga armiqtë tonë shekullorë. Ne e dimë historinë mirë e luftën e parë botërore. Ne e dimë mirë e luftën e dytë botërore. Si një Churchill, një bolshevik me gjithë cigare në gojë, së bashku me bolshevikun rus, Stalinin, e firmosën dhe ia dhanë Shqipërinë Sërbit. Në Shqipëria që quhet sot Nëna Shqipëri, e rrethuar me teme, me tela, e bën kamp përqendrimi komplet Shqipërinë. Shqiptarët e mi, erdhi koha. Erdhi koha e juaj. Erdhi koha e rinisë. Shpresat që kam, kam thënë që ditën e parë, shpresat i kam në të rinjtë, në intelektualët, shpresat i kam në profesorët, në inxhinierët, në doktorët që janë vërtet, shpresat i kam në ata që janë me diploma, shpresat i kam me ata që janë jashtë atdheut tim, që janë 6 milion e gjysmë gati. E kam fjalën nga Kosova, nga Mali i Zi, nga Maqedonia dhe nga Shqipëria, nga nëna Shqipëri. Koha erdhi shqiptarët e mi. Mblidhuni. Mblidhuni ta festojmë së bashku. Ta festojmë në këtë tiraninë që ka shkatërruar kombin e Shqipërisë. Dikush mund të më thotë, po pse tirania e ka shkatërruar? Po. Tirania e ka shkatërruar që më 46 vjet me regjim bolshevik, me 35 vjet e shkaktar, që ka bërë dëm edhe në Kosovë, politika e Shqipërisë. Partia e quajtur demokrate dhe partia e quajtur socialiste. Nuk i ze në gojë bishtat e tyre. Ato marauzhgat e vogla nuk i ze. Ata janë që bin hiso. U japën nga një koskë, u japën nga një rrogë, u japën nga një vilë dhe ata bin hiso. Kanë krijuar 100 e ca parti, të 100 e ca Edhe ata nuk e njohin veten. Edhe ata familjet e tyre nuk votojnë. Të dashur shqiptarë. Në Shqipëri e them me kompetenca se e di mirë. 35 vjet ju nuk keni votuar. Pavarësisht se ju keni hedhur në kuti. Vota juaj është hedhur në lanë. Janë djegur. Është bërë plani. Një herë ta merrte PD, një herë PS, një herë Berisha, një herë Nano, një herë Ilir Meta, një herë Majko, Majko i Majkove, që nuk janë shqiptarë. Pra, shqiptarët e mi, mbajni mend çfarë po them, ditën që ju do t'jeni në qeveri shumë shpejt, Ditën që ju do gëzoni, do t'u gëzojë buza do të qeshni, kur t'i shihni prindërit tuaj me një pension modern, se kanë vojtur. Por është në dhjeta. Të gjithë ata, po e përsëris edhe njëherë, që më në dhjetën, dhe deri në këtë minutë që unë flas, që kanë qenë kryeministra, ministra, drejtor komune, kryetar bashkie, nuk do të quhen më. Jo pension që s'kanë e s'kanë, por do të verifikohen gjurmë pas gjurmi. Ne i dim ku i kanë bërë para dhe s'e kanë bërë. Nëse i kanë bërë me djersë, Unë them jo, por nëse e kanë bërë me djersë, do t'i japëm e një shtëpi më të bukur tjetër. Ka shumë ndërtues Shqipëria, janë të aftë, po s'i kanë lënë. Pra, ndërtuesit e Shqipërisë janë të zotë, por aman do kenë lirinë e tyre, por aman nuk do kenë, siç thonë, kanë miliona dollarë, kanë vila dhe hotele, jo. Nuk i bën dot. Këto do të jenë të shqiptarëve, të 97% të shqiptarëve. Do marrën hotelet, do marrën gratë çdo gjë, pasurinë. Do kthehet përsëri pasuria në pronarët realitet, në pronarët e ligjshëm, që stërgjyshët e tyre, baballarët e tyre, gjyshërit e tyre, i kanë blerë me flori duke punuar në Amerikë. E them në Amerikë të dashur shqiptarë. Për arsye se në Amerikë gjithmonë kanë shkuar në Amerikë që kanë punuar me vite dhe janë kthyer dhe kanë blerë pasuritë e tyre. Po të llogaritsh mirë, të dashur shqiptarë, kodra, fusha, çka në Shqipëri kanë qenë private. Nuk kanë qenë të dikujt tjetër, sepse ka qenë toka e shqiptarëve. Pra, erdhi koha e juaj, të dashur shqiptarë, pavarësisht se lufta e tretë është shumë e ashpër, është shumë e hidhur, po jo për shqiptarët. Pavarësisht dashur shqiptarë, se propaganda është hapur këtu, se Iraku, më falni Irani, do bombardojë Shqipërinë. S'është e vërtetë. Sepse populli i Iranit nuk është kundra popullit të Shqipërisë. Populli i Iranit, politika e Iranit, qeveria e Iranit është kundra dy partive, që e quhet një PD e një PS. Kundra dy partive. Pse e them këtë dashur shqiptarë? Jo kundra anëtarëve të thjeshtë. Kundra kryesorëve që kanë 35 vjet që s'ka lëviz nga karrikja. Që janë gjithmonë bëhen deputet, janë të njëjtin ministra, të njëjtin kryetar partie, sidomos në PD s'ka lëvizur për 35 vjet është dhe quhet Sali Berisha. Kurse në PS ka qenë Majkua, Ilir Meta, kanë qenë të gjithë. Nanua edhe Edi Rama për 15 vjet. Pra të dashur shqiptarë, erdhi koha e juaj. Ne jemi gati për çdo gjë. Siç e thashë më parë, unë qeverinë e kam krijuar. Unë pres intelektualët. Dikush mund të thotë, po mirë mo Pilinçi, kur shkosh në zyrë të reja, ne do vijmë, shqiptarët e mi. Kur bëhet plani i një lufte, para se të vesh në luftë, do mësosh një herë si do zbrazet arma, do marrësh planin e armikut, ku ndodhet dhe si ndodhet, dhe çfarë do bësh, ashtu është dhe qeveria. Para se të vesh, duhet dish se kush je, kush ke qenë, çfarë ke bërë, sa ke bërë ti, sa i aftë je ti për familjen tënde. Vërtet ke qenë në punë, ke punuar, apo ke ndenjur tërë ditën në kafe edhe ke bërë llogje, ke bërë përçarje, apo vërtet quhesh avokat, apo quhesh gazetar, apo quhesh jurist, dhe flet nëpër televizor dhe ka ma, ke marrë para deri tani, quhen të vjedhur, je parazit. Pra, unë kam bërë ftesë, të gjithë që mua më kanë erdhur me qindra dhe me mijëra, që m'i kanë dërguar nga të gjitha anët. Por tani, jam i gëzuar për arsye, se e fillova për së mbari që nga Shkupi. E patë dhe vetë, të dashur të rinj kudo që jeni në botë, në Amerikë kudo, hapni televizorin dhe shikoni në Shkup, si u mbush Shkupi, bulevardi, ura e Shkupit. Ecnin shqiptarët të gëzuar, të rinj, nga 20 e ca vjet, me gjithë profesorët e tyre, edhe familjarët e tyre, shpërtheu të dashur shqiptarë. Nuk mbahet më. Apo, i them të Tiranës, ju studentët e Tiranës, lëvizni. Nëse ju jeni vërtet student, prej familjeve të rregullta, ngreuni. Sepse, kur ju të mbaroni universitetin, ose e keni mbaruar në Tiranë, nëse ju jeni intelektual vërtet, keni mbaruar shkollën vërtet e jo me diploma falso, Ju, rruga juaj ishte matanë detit, sepse këta nuk pranojnë intelektualë, sepse këta pranojnë llumin e llumit siç janë vetë. Ka intelektualë në Tiranë që janë pa punë, pra shqiptarët e mi. Përsëri e përsëris. Arrestimet janë në pragu i derës të çdo njeriu që ka vjedhur, që ka grabitur, që ka larguar shqiptarët përtej detit. Po nuk janë vetëm këta dashur shqiptarë. Ne kemi ambasadorë që do arrestohen. Ne kemi ministra që janë në shtetet e tjera, që kanë vjedhur tokën e Shqipërisë, që kanë ngritur hotele në Shqipëri, që kanë ngritur hotele vend e pa vend, që kanë prishur klimën, kanë prishur vendin që s'duheshe ngritur. Janë ngritur kulla me çdo gjë. Por ne të gjitha që janë dashur shqiptarë do t'u japim shqiptarëve. Kullat që janë nëpër Tiranë, nëpër qytetet, do t'i kthejmë në familje. Pse e them këtë do t'i kthejmë në familje? Sepse dashur shqiptarë, po bëhen të rinjtë e të rejat. Nga 30 e ca vjet, 35 vjet, pa martuar. Më kanë ardhë në zyrë me qindra. Të njëjtit kishëm problem. I pyes një, a keni fëmijë? Ne jemi pa martuar. Pse? Sepse ne kemi vetëm një dhomë e një kuzhinë. Jemi dy vëllezër e dy motra. Jemi vetëm dy vëllezër. Tjetri. Por atëherë, pse s'mirrni? S'kemi, jemi pa punë. Familjen e kemi me pension 80 dollar. Vetë jemi kemi mbaruar universitetin dimë 3-4 gjuhë. Nuk kanë shtëpi. Kjo është qëllimi dashur shqiptar. Ju nuk e besoni. Edhe një i thjeshtë, nuk kam ndërmend të zem emra. E një i thjeshtë do ketë 2-3 hyrje në kullë. Ne do t'i kthejmë vetëm për familjet e shqiptarëve. Shqipëria do bëhet një vend turistik, si dimër dhe behar. Lum ai që do rrojë në Shqipëri. Lum ai që të dy flamurët dashur shqiptarë. Të dy flamurët të të jenë kudo në tokën e Shqipërisë. Shqiptarët e mi, Amerika është me ju. Kushtetuta e Amerikës është për ju. Kjo kushtetutë. Nëse ju jeni të rinj nuk e kuptoni, kanuni, ligji i kanunit. Pyesni familjen tuaj. Pyesni gjyshrit. Nëse ju nuk jeni moshë të vjetër, pyesni komshin. Ç'do të thotë kanuni. Është një ligj, një për të gjithë, si në Amerikë. E shihni edhe në Amerikë dashur shqiptarë. Nuk pyetet ligji se ti je president, se ti je senator, se ti je kongresmen, se ti je governor, se ti je kryetar bashkie. Ligji të kapi, s'ka mik, s'ka shok, drejtohet burgut. Ça do gabim të bësh, nuk pyetet se çfarë shkolle e ke bërë, se kush je ti, por pyetet ligji i kanunit. Pra ligji i kanunit hyn që ditën e parë në fuqi, të dashur shqiptarë. Pra, erdhi koha e juaj. Ky program që në faqen e parë është programi dhe hartën që s'e ka asnjeri. Kjo hartë tashi është shpërndarë nëpër universitetet. Kjo hartë do të jetë në Shqipëri. Unë i them përfundimisht, po i them politikës të Kosovës, sidomos kryeministrit që ndodhet për disa ditë apo për disa javë. Kurti, dil me flamurin e Shqipërisë, përndryshe nuk e ku vete. Parlamenti që është në Kosovë, zoti Ramush, merre flamur e Shqipërisë këtë flamur dhe shkon në parlament dhe vere në parlament. Ti ke qenë në UÇK, ke luftuar pavarësisht se ç'thonë për ty, sepse ke vëllezër të vrarë. Ke punuar vërtet me shpirt për të çliruar Kosovën. Unë e di që ti s'e harron karvanin që nga Kosova, që nga Prishtina e në Tropojë, nga Tropoja e në Vlorë, e në Korçë, kur nuk vajtën vëllezërit tonë kosovarë, nëpër dëborë, zbathur. Ne kemi dy tragjedi të mëdha. Një e kemi në histori me çamët, në 44, e tjetra është më 99-ën me kosovarët. Çamërit duke vrarë që nga Greqia, në tokë e tyre, në toka e lashtë e tyre, deri në ullishtet e Vlorë, duke çarë me bajanet femrat shqiptare për t'i nxjerrë fëmijën, për të mos ketë më të rinj. Ashtu i ngjau dhe kosovarëve shqiptarëve tanë, që nga Kosova Prishtinë, zbathur në dëborë, me qerre, akoma në shekullin e parë, me qerre vinin më këmbë, zbathur. Sot, ata janë nga 50 vjet, janë bërë ata fëmijë. Pra dashur shqiptarë, studentë, kudo që ndodheni në Shqipëri, studentë, kudo që jeni nëpër Evropë, nëpër shkollat, ejani sa më parë. Ejani sa më parë ta gëzojmë Shqipërinë. Ejani ta mbushëm tiraninë e tiranezëve, tiraninë e shqipfolësve, tiraninë e hajdutëve, tiraninë e mizave të kalit. Ta mbushëm me Shqipërinë, me njerëz, me intelektualë, të vijnë me miliona, të buzëqeshin njëri me tjetrin, të takohet vëllai me vëllanë, të takohet komshia me komshinë, t'i lëmë hasmëritë, të fillojmë një jetë të re. Toka jonë është një tokë që çfarë nuk ka. Një tokë e pazbuluar, të dashur shqiptarë. Të gjitha të mirat i ka. Të lozëm me njerëzit shqiptarë, të gëzojnë, të martohen të rinj, të kenë fëmijë, të shtohemi sa më shumë, të martohet vajza me djalin, ashtu siç e kemi zakon, ashtu siç është kanuni, ta përsëritem edhe njëherë. Hasmëria që është bërë në veri, janë shumë hasmë dashur shqiptarë, lërini mënjanë, është bërë qëllimisht për t'u vrarë ju, për t'u vrarë fisin shqiptar. Jipni dorën njëri-tjetrit. Jipni dorën njëri-tjetrit të shihni një ditë të bardhë, mjaft me vrasje. Të dashur shqiptarë, fjalën e fundit e kam, e di, E di që më thoni, se kohët e fundit po i shikoj, më thoni, more Pilinçi, s'po arrestohen, o shqiptarë, ju që jeni për kafene, që ju thoni, të rinjtë e kuptojnë, do arrestohen të gjithë. Do arrestohen edhe ata njerëz. që janë nëpër kafene që bëjnë propagandë kundra shqiptarëve. Ata që rrinë, ata që majnë republika në kokë, ata që kanë mentalitetin e sërbit e bolshevikëve, edhe ata do jenë nëpër burgje. Pra, shqiptarët e mi, SPAK-u po më dëgjon, e di fare mirë, Byroja Kombëtare e di fare mirë. Shqiptarët e mi mos dëgjoni lajmet, mos dëgjoni televizorët e atyre që janë në moshë mbi 40 e ca vjet, që janë gazetarë e analistë. Ata janë agjentë. Ata u bëjnë përçarjen ju. Mos dëgjoni ata që dalin në televizor. Të gjithë janë të njëjtit fytyra. Ndërrojnë vetëm karriket. Nga shkojnë nga Top Channel, shkojnë në 24, Vizioni Plus, klani i klaneve, pra shqiptarët e mi. Ngrehuni, takoni njëri tjetrin, përqafoni njëri tjetrin, jemi shqiptarë, jemi një racë, jemi një gjak, kemi një komb që quhet Shqipëria me shqiponjën krenare. Shqiptarët e mi, përfundimisht, mbani të dy flamurët. Këta janë flamurët e shpëtimit. Amerika është me ju. Mos dëgjoni se ç'thonë të tjerë. Nuk ka për të marrë njeri për tokë në Vlorë e në Sazan. Janë të shqiptarë, ato janë pallavra. Ashtu do mblidhet parlamenti, gjoja shitur me vajzën e, presi, e të quajturit president në Amerikë. Jo shqiptarët e mirë. Sa të jetë patriotët, sa të jetë Pilinçi, toka është e shqiponjave, toka është e shqiptarëve, po e them në fjalë popullore, s'ka burrë nëne të marri tokën e Shqipërisë. E sikur të lindi edhe një president tjetër, jo në tokën e Shqipërisë. Ato janë pallavra. Në Amerikë, dashur shqiptarë i ka zënë halli ata. Unë kam thënë e them, unë jam amerikan 100%, jam shqiptar me miliona vite. Dhe do vdes në tokën time, që do quhet një Amerikë e vogël në zemër të Evropës që ne kemi krijuar. Natën e mirë të dashur shqiptarë, mirupafshim nesër në orën 6, në qoftë se vonojmë disa minuta, s'kam ça bëj, shumë njerëz po vinë, sidomos këto ditë do vinë studentë nga të gjithë Shqipëria. E njëherë natë e mirë, rroftë Shqipëria, rroftë të dy flamurët kudo në tokën e shqiponjave, në tokën e Teutës, në tokën e Aleksandrit, në tokën e Piros, në tokën e Skënderbeut dhe në tokën e shqiptarëve, të rinjve, intelektualëve, ata do të bëjnë Shqipërinë. Natën e mirë e mirupafshim të dashur vëllezër në orën.